Shkove pa më thonë lam të mi, si një hije që tretet në rësi. Mbeta vetëm me zemrën e copët tua, duke pjetur vetën ku gabon. Rrugët që dikur i ecnin bashk, tani më duke mboshe pa jetë. Çdo hap më sjellë një kujtim, çdo kujtim më lëndon përsëri. Ora kalon, ditët ikin, por pjavet nuk din të harroj. Edhe kur buzëqesh para të tjerve, brenda meje lotët vazhdoj. Nata bëhet shoqja ime, heshtja më flet më shumë se fjalët. Në çdo ëndër të kërkoj ty, por zgjohem vetëm me marr. Shkove dhe more me vete zemrën time, le vetëm plagë kujtime. Sa herë përmendet emri yt, shpirti im dridhet pa zë. Shkove pa kthyer kokën pas, sikur dashuria jon të mos kishte ekzistuar. Unë ende jetoj me shpresën se një ditë do të trokasësh përsëri në derën tënde. Më mungon zëri yt në mëngjes, më mungon dora jote në dorën time. Më mungojnë ato premtime që i besova me gjithë shpirt. Njerëzit thonë se koha shëron gjithçka, por koha vetëm më mësoi të jetoj me mungesën tënde. Sepse dashuria e vërtet nuk des, ajo mbetet duke pritur në heshtje. Ndoshta tani e lumtur diku tjetër, ndoshta buzëqesh në krahët e dikuj tjetër. Unë nuk të mallkoj, nuk të urrej, sepse zemra ime di vetëm të doj. Edhe nëse nuk kthesh më kur, emri yt do të mbetet i shkruar në shpirtin tim. Asnjë njeri nuk do ta zër vendin tënd, sepse ti ishe fillimi çdo ëndre. Shkove dhe more me vete zemrën time, le vetëm plagë kujtime. Sa herë përmendet emri yt, shpirti im dridhen pa e kuptuar. Shkove pa më dhënë një arsye, pa më lënë një fjalë shprese. Unë ende të pres në të njëjtin vend, aty ku më dhe se do të ishim përgjithmonë bashk. Nëse një ditë rrugët tona bashkohen sërish, mos u habit nëse ende të shikoj me të njëjtin mall. Sepse disa dashuri nuk harrohen kur, edhe kur jeta i ndan përgjithmonë. Deri atëherë do të jetoj me kujtimet tona, me fotografitë që koha nuk i zbel. Dhe sa herë të bjerë shi, do ta di se edhe qielli po çan për ne. Fundi shkove, por një pjesë e imja erdhi me ty. Shkove dhe në zemrën time mbeti një boshllëk që askush nuk e mbush. Nëse dashuria kishte një emër, ai ishte emri yt. E nëse malli do të kishte një zë, ai do të thëristej çdo ditë vetëm një fjalë, kthehu.